Një 19 vjeçare humbi jetën dhe dy të rinj mbetën të plagosur në një aksident në parkun kombëtar të Divjakës. Makina me të cilën udhëtonin nga Divjaka drejt plazhit doli nga rruga dhe u përplas me pemët. Viktima mbeti 19 vjeçarja Elsa Meçe, banuese në fshatin Zharnec. Sipas burimeve ajo po udhëtonte në sediljen e parë, se dyshohet se nuk kishte vënë rripjen e sigurimit. Trupi pa jetë mbeti në më shumë se një orë i bllokuar në makinë dhe për ta nxjerrur kërkua ndihma e forcave zjarfikse që prenë mjetin. Të plagosur mbetën edhe drejtuesi i automjetit, 25 vjeçari Vilson Hoxha nga Divjaka dhe Daniel Doda nga Vlora, ata u dërguan në spitalin e Lushnjës, ku mësohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Burime thonë se 19 vjeçaria që mbeti viktimë aksidentit është e fejuara e njërit prej të rinjve, të cilët besohet se kishin dalë për shëtitje në parkun kombëtar të Divjakë Karavastasë. Shkak për aksidentin dyshohet se është bërë shpejtësia e lartë e lëvizjes dhe humbja e kontrollit nga drejtuesi i mjetit.